Po sa t'ja mu në këtu, po e kanë caktuar gonet. E dinë edhe kush janë zyrët që i kanë kriju, i kanë bo planet e veprimit, edhe që i kanë edhe qyshe në zu, fermeret se shkot e filon zyrëja, se të qajo zyrë ta mënësore të garantua grondet. Po nuk është në jo heqë, po së të moralizua e kur, sa t'ja mu në ministrë, po s'ka mu vijet heqë ato. Da gjuni me plum, qysh keni gjun t'kalumen, da gjuni me ujt, nuk ka bir nore që janë fatën pecin për ministrisë, bujtësisë me luftu krimin edhe korupcionin. Da gjuni me ujt, da gjuni me pluma qysh keni gjun majerë, po s'ka kosh e mlonë mu. Mos ujt mu ujt. Në kuptojnë për në afekt më ujt me shumë, me shumë trauma. Me këtë nivellë në me raportu mas një herë, është njëra funit. Me shfaqet. Me shfaqet. Në kështë se ke pritë.